çfarë përfshin mëngjesi yt? Nëse do ta filloja nga mëngjesi im i sotshëm, atëherë bëra një smoothie, i themi, me një kiwi, një portokall, një limon, një moll jeshile, përndryshe, nëse jo këtë gjë, ha një vezë të zjerë, i pak qumësht të ftohtë dhe kaq. Çfarë konsumon përpara një koncert? Mundohem të marrë në një bijë energjike, për të qenë, jo s'kam energji, po ato disi të japi një lloj gjendje më të mirë emocionale, i them. Cili është këndi i shtëpisë në të cilin të kalon më shumë kohë? Këtu ku jam ulur tani, në një në tavolinën e bukës. A redini i shtëpisë, zgjedhja e kujt ka qenë, e jotja apo e bashkëshortit? Të dyve së bashku, por shumë ide ka qenë të mia, po themi të dyve së bashku. Je tipi që të pëlqen të bësh ndryshime në shtëpi shpesh? Po, më pëlqejnë ndryshimet. Më pëlqejnë shumë, do të thënë, ndonëse unë e kam bërë një formë të tillë që është vështirë të bësh ndryshim, por bëj me, po, mund të themi me perden, me mbulesën e divanit, me ambientin jashtë, ka qenë për shembull pllakë, bëra qilim bari, domethënë më pëlqejnë ndryshimet. Edhe në veshje, edhe në këngë, në gjithçka më pëlqejnë ndryshimet. Me gatimin si ke punën? Jo, edhe aq mirë. Një recetë që mund të mbaj firmën tënde? Duke qenë se unë nuk merrem shumë me gatim, nuk do bëja në një recept jashtëzakonshme, sepse nuk bëj. Ose mund të thoja spageti me verdur, me perime. Se po djalit, çfarë gatuan? Unë kam një vajzë që punon në shtëpi, që më kanë nga Filipinet, dhe merret ajo me atë pjesë më së shumti. Djali, duke qenë se është në kopsht, ha të gjitha gjërat kopës, dhe kur vjen, ai ka preferencat e veta, për momentin do patatet skuqura për shumë.